Ngjarja tragjike në Potam të Himarës, ku humbi jetën një 7 vjeçare pasi u godit nga një motoskaf, ka vënë në lëvizje policinë kufitare në Shëngjin. Sipas të dhënave zyrtare, nga kontrollet e dy ditëve të fundit janë bllokuar 10 motorra jet ski, 2 gomone dhe 2 varka të vogla. Pjesa më e madhe e këtyre mjeteve të lundrimit nuk ishin të pajisura me dokumentacionin përkatës të përcaktuar me ligj, ndërsa monitorimi i bregdetit nga rana hedhure deri në tale po vijon gjatë gjithë kohës. Policia kufitare bën me dije se nuk do të ketë asnjë tolerim ndaj shkelësve të ligjit, duke ftuar dhe qytetarët që të bashkëpunojnë për denoncimin e çdo rasti problematike që konstatojnë në ujë. Edhe disa ditë më parë në Shëngjin u bllokuan 9 mjete lundrimi, si dhe u gjobitën prodhuesit e tyre për shkelje të ndryshme të konstatuara. Nga nisja e sezonit turistik deri më tani, në bregdetin e Lezhës fatmirësisht nuk ka pasur incidente me mjetet e lundrimit, ndërsa garantohet se vëmendja e autoriteteve në këtë drejtim do të jetë maksimale.